Mbi 10 vjet aktivitet në Shqipëri dhe Ballkan, në përgjithësi si dhe në diasporën shqiptare, gjithandej ku gjenden objektivat e misionit diplomatik për paqe dhe progres në Tiranë, ishin dhe mbeten tek përkushtimi i bashkëqëndrimit dhe bashkëveprimit me institucione dhe personalitete të cilat i kontribuan paqes e në mesin e tyre duke çmuar personalitetet ndërkombëtare dhe ato kombëtare t'i bëhet e ditur botës civilizuese se shqiptarët në rajon dhe në përgjithësi ku do jetojnë ata pro integrimit dhe bashkëpunimit për të mirën e përbashkët si një popull paqëdashës. Misioni diplomatik paqe dhe zhvillim është thuash shprehje për vojë e veprimtarive paqësore të liderve botëror në shërbim të paqes globale, por është si thuash një përvojë në përkundër gjithë veprimtarive luftëzitëse. Është përvojë e generalit të luftës ditë botërore Eisenhower, i cili në vitet 53-61 u bë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me lëvizjen Peace and Prosperity, paqe dhe zhvillim, fitoi dy mandate si president dhe u bë një nga presidentët më popullor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe e ngriti Amerikën e dalë pas lufte ekonomikisht, por ndihmoi njëkohësisht edhe vendet në zhvillim për të dalë më të fuqishme nga lufta ditë botërore. Një ndihmë të veçantë ka dhënë edhe për vendet e Ballkanit dhe veçanërisht edhe për Shqipëri, megjithëse ishte vend në sundim diktatorial. Por nëpërmjet Kombeve të Bashkuara, kryqit kuqe të tjerë, presidenti Eisenhower dha ti mesën e vet. Ne këtë mision e trashëgojmë nëpërmjet ambasadorit të artë amerikan, ose siç e ka cilësuar diplomacia botërore, buldozeri i diplomacisë amerikane, Richard Holbrooke, i cili është një nga personalitetet që për më shumë se 30 vjet, si përfaqësues special i gjithë presidentëve amerikanë të viteve të fundit, ka zgjidhur shumë kriza në botë, duke filluar me kriza luftrash, ka ndihmuar për emergjencat civile, kriza politike, etj. Etj. Por e veçanta e këtij personaliteti është ndihma e veçantë që ka dhënë për çështjen shqiptare dhe për veçanërisht për çështjen e Kosovës. Ishte personaliteti i parë që ul me përfaqësues të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe deklaroi se kjo nuk është lëvizje terroriste, siç theksoi shpesh, por është një lëvizje progresiste. Por kontributi i tij më i madh është momenti kur filloi makina serbe të godiste popullsinë e Kosovës dhe është personaliteti që ndikoi tek presidenti amerikan për Bill Clinton për të goditur makinën luftarake serbe. Dhe, si të thuash, është personaliteti që ndikoi për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Gjithashtu ka pasur një kontribut të madh edhe më herët në Ballkan për shkëputjen e gjithë shteteve tjera të Ballkanit nga ish Jugoslavia. Pra është një personalitet që ne e kemi shumë për zemër dhe jemi shumë mirë njohës ati dhe për, në shenjë mirë njohi për këtë personalitet, për kontributet e ti, për çështje shqiptare, për Kosovën veçanërisht dhe për Ballkanin, ne kemi vendosur bustën e ti në vitit Kosovës, gjithashtu dhe në firë të Shqipërisë. Për popullin shqiptar është ndejër të jenë për krahë miqve ndërkombëtar të cilët e menduan se paqja nuk është dëshirë, por domosdoshmëri pa dallim. Ndërsa është privilegj e pjesëtarve të një populli të vogël nga numri që të kontribuojnë paqes rajonale dhe globale, e thonë misionin diplomatik për paqe dhe progres në Tiranë. Do të thosha që është jo vetëm sfidë, edhe privilegj, por është edhe surprizë për popullit e Ballkanit. Sepse populli shqiptar është i vetmi popull që kur nuk ka sulmuar të tjerët. Është një popull paqëdashës, popull që ka dashur gjithë mit dhe shtëpinë e vet, e ka shtruar në shtëpinë e miqësisë, shtëpinë e paqes. Populli shqiptar ka një traditë veçantë që shtëpinë e shtron në shtëpinë e mikut dhe mikun e trajton si gjysmë perëndi kur vjen
shpinë e vet. Pra, kjo buron nga geni i tij paqëdashës dhe pikërisht ky gen na ka imponuar që ta kemi në qendër të vëmendjes veçanërisht popullin shqiptar, jo vetëm në trojet e veta, në Shqipëri, Kosovë, Maltë të Zi, apo dhe në Maqedoninë e Veriut, por edhe në diasporë, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara, Kanadaja, Gjermani, Austri, Zvicër, e tjerë. Pra, është objekt i misionit, objekt i veçantë, çështja e diasporës shqiptare, për zgjedhja e personaliteteve dhe imazhi i tyre në raport me imazhin e personaliteteve botërore që kanë dhënë kontribute për paqe. Misioni im ka si modele, si shembuj të vetë të paqes, personalitetet dhe liderët botërorë të paqes, që janë katër liderët, duke filluar me Mahatma Gandhi, e madh, i cili e qëroi Indin dhe Pakistanin me paqe, Martin Luther King, i cili në shembullin e Mahatma Gandhit në vitet 60 solli lirin tek bota me ngjyrë, i dha të drejtat dhe lirit të drejtë e votimit e tjera tjera, por gjithashtu në shembull e tyre dy personalitete që sapo përmenda, edhe Mandela në Afrikë, megjithëse u burgos 30 vjet, arriti me mënyrat e veta, me format e veta paqësore të bëhet president i Afrikës së Jugut, pra solli në pushtet njerëzit e botës me ngjyrë. Dhe më kryesorja në këtë katër shenjë liderësh është nën Tereza, shenjtoria nën Terezë, e cila është dihet është shqiptare dhe dha kontribute të mëdha botërore, jo vetëm në Indi, por pati edhe gëzoi respektin e gjithë botës. Dhe po ta shohësh me vëmendje, figura e saj përmbledh një të paktën një të katërtën e imazhit botëror të paqes. Dhe si e tillë, mund të thuash me të drejtë që gati 2 miliard njerëz i takojnë të gëzojnë respektin e saj. Atëherë, nisur nga kjo figurë e veçantë, ne kemi dashur dhe punojmë që figura e Nën Terezës të jetë një nga simbolet e mëdha të shqiptarëve në botë dhe figura e shqiptarëve të rezonojë një lloj si aftësi e saj paqëdashëse, si dashuri e saj, si aftësia e saj për të bërë bamirësi, aftësia e saj për të qenë filantrope. Këto modele të shpirtit të Nën Terezës i gëzojnë pak a shumë edhe njerëzit shqiptar. Prandaj ne përzgjedhim veçanërisht personalitete të ralla, jo vetëm në Shqipëri, jo në Kosovë e Maqedoni, por edhe në Malë të Zi dhe në vendet e tjera të qytetruara ku shqiptarët tashmë janë integruar dhe janë pjesë e atij qytetërimi. Partneriteti për paqe na inkurajon që edhe të veprojmë që një ditë të jemi pjesë e familjes së madhe paqësore, botërore, me shumë figura kombëtare të cilat mund të krahasohen me ato ndërkombëtare, thot profesor Shefki Hysa. Duke filluar me misionin diplomatik amerikan për paqen botërore, Akademinë Botërore të Paqes, Universitetin e Kombeve të Bashkuara për paqen botërore, trupën diplomatike botërore ose shoqërinë diplomatike Shën Gabriel të Maltës dhe Vatikanit, e tjera struktura të paqes botërore. Një nga liderët që vjen shpesh në Shqipëri dhe është miku i shqiptarëve është edhe doktor Madhu Krishan, i cili është një nga pinjollët e familjes Gandhi dhe përcjell frymën e Gandhit në gjithë botë. Por veçanërisht në Shqipëri, domethënë shumë mirë njohet për figurën e Nën Terezës. Ne kemi vlerësuar dhe si të thuash, me vlerësimet tona i kemi krahasuar me personalitetet të rralla botërore që punojnë për paqe, shumë personalitete shqiptare. Mund të fillojmë me figurën Ernest Simoni Troshani, kardinali i vetëm shqiptar, i cili ishte një nga njerëzit më të persekutuar nga regjimi komunist, që përjetoi shumë tortura në përbrugjet komuniste. Megjithatë, sot ai është një nga figurat më të pëlqyera në botë me atë bonsensin e tij për paqen, për dashurin, për njerëzimin. Është personaliteti që gjatë diktaturës për herë të parë bëri një mesh për Kennedy, presidentin Kennedy. Domethënë pati kurajin dhe ishte një nga arsyet pse u burgos. Mirpo, kemi edhe figura të tjera si Edmond Brahimaj, lider botëror i bektashizmit, që është një personalitet që rezonon në paqe kudo në botë, sepse bektashizmi shtrihet pothuajse në gjithë globin. Kemi personalitete të tjera që janë lauruar nga ne,
si George Frendo, që është kryepeshkopi i Kishës Katolike Romane në Shqipëri për Durrësin dhe Tiranën, por është një personalitet që vjen nga Malta, shtetet maltez, njëkohësisht tashmë edhe pjesë e Shqipërisë. Kemi edhe personalitete të tjerë të rrallë që vinë edhe nga bota e politikës, njerëz të shkëlqyer, larg aferave korruptive, si Magbule Çeço, një personalitet i rrallë, një grua, model i botës shqiptare, e cila ka qenë zëvendës president e parlamentit shqiptar, ka qenë zëvendës kryetare e qeverisë shqiptare, prefekte, dhe sot vazhdon të jetë një personalitet nga më të pëlqyerit, po politikanësit Petro Koçi, sot zëvendës ministri i mbrojtjes, si Det Brenga, generali i cili sot është këshilltari president të Republikës, i nderuar nga ne, edhe me titullin generali paqes Eisenhower, Koçi Tahiri, deputet, Liri Berisha, një personalitet që vjen nga djatha, por që është një doktoresh që ka përkushtuar jetën fëmijëve, autik fëmijëve me probleme. Pra, si të thuash, misioni ynë në Shqipëri ka gjetur ata personalitetet që po t'i krahasosh me personalitetet botërore, janë personalitetet nga më me emër dhe rezonojnë vetëm paqe, mirësi, filantropi tek personalitetet botërore. Të jesh misionar paqe nuk do të thotë të jesh njeri në pozitë, këtë e pohon Hysa. Ne kemi ekskluziv për gjithë botën dhënien e titullit misionar paqe. Misionar paqe janë njerëzit e sakrificave, ata që punojnë për komunitetet e tyre. Profesor, sigurisht. Njerëz që japin edhe jetën për komunitetet e tyre, njerëz që kanë dhënë jetën për komunitetet e tyre. Ne merremi jo vetëm me figurat që janë figura të gjalla. Ka një filtër të rret ta quaj kushtimisht, sepse nuk mund të themi që kushdo që dëshiron mund ta ketë një titull të tillë, nuk mund të kushtesi. Ne në përzgjedhje jemi shumë rigoroz dhe për të dhënë peshë vlerësimeve, titullit misionar paqe, ne punojmë në network, në partneritet me gjithë të organizmat dhe miratohen të paktën nga 5 organizma nga 77, minimumi 77 vende të botës, ku janë përfaqësuesit e këtyre organizmave dhe të organizmave tona që miratojnë një figurë kur merr titullin misionar paqe. Pra i thash që misionari paqes mund të jesh kryeministër, mund mos jesh misionar paqe, mund të jesh president dhe jo, mund të jesh bari dhe me kontributet e tua në komitet të jesh misionar paqe. Përzgjedhja është problem në vete, ajo bëhet së bashku me partnerët ndërkombëtarë, kurse personalitetet kombëtare i japin nam kombit me kontributin e tyre, shton profesor Hysa. Një personalitet si Ramush Haradinaj, hero, jo vetëm i Kosovës, por i kombit shqiptar, nuk mund të kontestohet nga askush. Është një vlerë e rrallë. Ne kemi vlerësuar me medaljen e artë, Golden Ambassador Richard Holbrook, me medaljen e artë, me portretin e Richard Holbrooku, dhe me titullin misionar paqe. Po, kemi edhe plot personalitete tjera që vinë nga Kosova. Kishim nga mëngota dhe se mlejon profesor të thot njerës të cilët i kontribuan edhe me humanitet. Sepse thjeshtën njeri mund ketë shumë para, por mos ta ketë humanitetin e zemër. Pikërisht një nga kriteret e përzgjedhjes sonë është çështja sa e ka bamirësin humanitetin në shpirt e vetë, sa kontribute jep në raport me komunitetin e vetë. Dhe veçanërisht e kemi bërë përzgjedhje të rralla, do thosha, nga më të pikasurat nga mërgata shqiptare në gjithë botën. Duke filluar nga Shtetet e Bashkuara, fjalë vjen me Shqipe Biba, një personalitet i rrallë që ka dhënë kontribute shumëta për shqiptarët e Kosovës në botë dhe për çështjen e Kosovës vetë. Mund të përmendim duke filluar në Zvicër, fjalë vjen me një personalitet të rrallë, një bamirës që ka dhënë kontribute të jashtëzakonshme si Bajrush Shaqiri. Po një personalitet tjetër i rrallë që vjen po nga Zvicra, Astrid Leka, i cili ka këmbuar dhe ka vendosur edhe bursën e Skënderbeut në Belgjik, në Bruxelles. Pra është një kontribut i rrallë për shqiptarët, është imazh për shqiptarët puna e tij. Po mund të kalojmë në Austri, fjala vjen Sadik Kastrataj, në Gjermani, një shtetas i mrekullueshëm me origjinë nga Kosova, që është integruar në Gjermani, Bekim Shala, një personalitet që është janë zakonisht i pëlqyer në Gjermani, po mund të thesha në Maqedoni, për shembull, fjalëri sekretari i Bashkisë Fetare
Myslimane të Macedonis, Sulimane Gjepit, ose Isak Tusha, që vjen nga fushar, biznes publik, që ka dhenë shumë kontribute për qytetarët e vetë dhe në raste emergjensa civile, si raste të tërmetit, që do të Shqiprinë, e tjera, tjera. Kemi shumë personalitete, bashkombës nga të gjitha fushat në trojtë e tyre dhe në kurbet, të cilet në vete bartin çështje nacionale në të gjitha sferat e jetës. Shtifën i Vesa dhe Gjusa i Vesa janë dy personalitete që kanë ngritur një muze etnokulturor me gjithë vlerat shqiptare, por që muze që rezonon dhe është i krahasueshëm me çdo lloj vlere botërore. Këtë botë që nuk kanë, ka qytetërime që nuk kanë heronj. Ne, heronj tanë, duke filluar dhe duke vlerësuar, po i ngrem dhe shpesh ata heronj qëllojnë që janë edhe heronj të botës dhe të qytetërimit modern. Fjala vjen, mund të përmendim figurën e Anton Çetës. Anton Çeta sot mbahet si një nga pajtuesit më të mëdhej të Kosovës, por nuk do thosha se është vetëm Kosovës. Veprimtarisë si të Anton Çetës ka bërë edhe Mahatma Gandhi, ka bërë edhe Martin Luther King, edhe të tjerë. Do thosha figurën e Skënderbeut, që mbahet si figura më emblematike e shqiptarëve. Sot lakmojnë shumë shtetet ta kenë figurën e tyre, ta kenë heronjën e tyre, duke filluar që nga shtete si rreth nesh, Greqia, Serbia, të tjerë, pra është një figurë e tillë që nuk mundet të anashkalohet. Po të tilla personalitete ne mundohemi dhe kemi qëntuar, kemi zgjedhur që me idenë që imazhi shqiptar të jetë për krah dhe të qëndrojë qoftë edhe më lartë me imazhin botëror të paqes. Që Shqipëria ta e thot fjalën e vet një lloj siç e thon vendet e qytetruara, meqenëse është një vend në zhvillim. Ne me punën tonë kemi bërë dhe po synojmë që fjala e paqes tashmë të dalë nga Shqipëria si vendi Nën Terezës, sepse jemi vend që nuk dim se ç'është luftëzitja. Jemi vend që e duam paqen, që duam edhe harmoninë fetare dhe vetëm figurat që unë më përmendë pak tregojnë që ne jemi një shtet, jemi një popull që gëzojmë harmoninë fetare dhe jemi model dhe shembull për botën qytetruar. Pra jemi vendi qytetruar. Misioni diplomatik për paqe dhe prosperitet nuk është i vetëm. Mbështetet nga miq ndërkombëtar dhe bashkombës të cilët jetojnë në vende të ndryshme të globit. Krahas shqiptarve, figurave të rralla të kombit shqiptar, kemi bashkëpunim me personalitete të rralla në botë. Nuk është e vështirë të përmendëm plot personalitete, ne kemi nderuar dhe respektuar ose kemi pjesë të strukturave tona, shumë personalitete që vinë nga bota, fjala vjen, mund të përmendëm rreth 13 kryepeshkop të botës katolike janë në strukturat e nderit të misionit tonë. Personalitete që janë rang ambasadorësh, ministra, kryeministra e tjerë janë pjesë e strukturave të nderit tonë. Figura tila si Hillary Clinton, të cilës kemi vendosur edhe busin në Sarandë, është një personalitet që është pjesë e misioneve tona, po edhe figura si e presidentit Obama apo e presidentit Bill Clinton janë pjesë e bashkëpunimit tonë. Po së fundmi edhe presidenti Donald Trump ka dhënë disa vlerësime për personalitetet të rralla në botë për që janë pjesë e misionit tonë. Do të thosha që nuk janë vetëm shqiptarët që janë ata që kanë ndërtuar të mision, por janë personalitetet të rralla shqiptare dhe botërore të cilët kanë dhënë kontributet e tyre për imazhin e mirë të këtij misioni. Profesor Hysa konsideron se personalitetet tona kombëtare duhet të kontribuojnë paqes së përgjithshme pa e dëmtuar kauzën kombëtare dhe individuale. Këtë është duke realizuar zonja Krasniqi Godman jo vetëm në SBA. Një personalitet që është vlerësuar nga Kongresi Amerikan dhe nga Parlamenti Europian dhe pjesëmarrja në misionin tonë krahas misionarëve të tjerë të paqes është, si thua, imazhi i mirë për çështjen shqiptare në botë, për figurën e gruas shqiptare në botë. Ndërsa lidhur me atë që e nesërmja të jetë më organizuar pa e harruar të djeshmen, profesor Hysa shprehet. Mendoj që duhet të ndërtojmë një këndvështrim të ri për vitin 2020, sidomos duke u rikthyer tek personalitetet të rrallë shqiptar,
të viteve të kaluara, të cilët rezonojnë paqe në shpirtin e shqiptarëve të rinj. Mendoj që figura e Fishtës, Konicës, Bilal Xhaferit të Çamëris dhe plot figura të tjera të së kaluarës, të cilët kanë shitur pasurit e tyre për të mbajtur lart çështjen shqiptare, sot janë model në diaspor, janë model në Shqipëri, dhe si thua, këto modele të ralla ne do mundohemi që ti injektojmë të bota e re shpirtërore e këtyre personaliteteve që tashmë janë bamirësit të rinj, janë filantropët të rinj, misionarët e paqes të rinj, që kontribuojnë jo vetëm për çështjen shqiptare, por për paqen globale. Misioni diplomatik i paqes dhe prosperitetit në Tiranë rrugtimin e ka përcaktuar në nderim të personaliteteve ndërkombëtare dhe kombëtare, të cilët i kontribuojnë të mirës së përgjithshme globale, ndërsa secili kemi nevojë për njëri tjetrin. Është ky mesazhi i cili vjen nga kryqëzimi shqiptar Tirana.